Pia naturale përshëndet dhe lëkur më të mirë. Sekreti i lëkur së bukur dhe rinore nuk bazohet vetëm në përmbajtjen e kremrave të shtrenda, por edhe në pijet naturale të perimeve që nuk mund të aplikohen në lëkur por duhet të konsumohen. Ja një recetë e një lëngu të mrekullueshëm që ndihmon të keni një shëndet më të mirë. Ushqen dhe hidraton lëkurën si dhe ndihmon me regulimin e peshës trupore. Për këtë ilaç mrekulli bërës, që do t'jap lëkurës tuaj elasticitet dhe shkëlqim, ashtu sikur edhe të gjithë komponentët që lëkura juaj humbet me kalimin e viteve, ju keni nevojë për tranguj, selino dhe çaj organik të gjelbër. Trangulli njihet për efektin qetësues dhe kjo i atribuohet vitaminës C, por acidi silikik, si një përbërës tjetër i trangullit, është shumë i rëndësishëm për ruajtjen e shëndetit të muskujve të indit lidhës. Kur trangulli shoqërohet me ujë, natyrisht që hidraton dhe i jep lëkurës një shkëlqim të shëndetshëm. I gjithë kompleksi i vitaminave B që gjendet në selino stimulon shkëmbimin e karbohidrateve në trup dhe mban lëkurën të shëndetshme. Ndërkohë, nivelet e larta të antioksidanteve, duke përfshirë vitaminat C dhe E që gjenden në çajin e gjelbër, ngadalësojnë procesin e plakjes së lëkurës. Përbërësit e kësaj pije janë 2 tranguj të qëruar, 4 kërcej të selinos dhe 2 filxhan të çajit të gjelbër organik. Vendosni të gjithë përbërësit në blender dhe përzjeni mirë. Nëse është e nevojshme dhe e shihni se masa që e keni përgatitur është shumë e trash, shtoni edhe pak ujë. Konsumojeni këtë pije sapo ta përgatisni të freskët.